Të rritë që kanë ide të ndryshme dhe kreativitet të shfrytëzojnë masat për vetëpunësim dhe në kuadër të biznes planeve që do të përpilojnë të mund të fillojnë biznesin e tyre, duke marrë subvencionim nga 5.000 euro deri në 10.000 euro. Tha Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi në konferencën për media, së bashku me drejtorin e Agjencisë për Punësim të Republikës Maqedonisë Veriut Bekim Murati. Me rastin e dhënjes kontratave për disa nga aplikuesit e aprovuar në rajonin e Tetovës, të cilë do të marrin grante në kuadër të planit operativ për punësim në thuazat të masave, subvencionimi pagave dhe punësimi dhe rritja e personave juridik. Ministri Bekteshi gjithashtu theksoi se integrimi vendit në Bashkimin Evropian është shumë i rëndësishëm, duke shtuar se me fillimin e negociatave me BE-n, kapitullit për sipërmarrësi, punësim dhe rritjen e konkurrencës do t'i shtohen dhe 60% e financimit. Plani operativ është një nga programet më domethënse, më të rëndësishme edhe për qeverinë, ku të gjithë qytetarët, ato të cilët nuk janë të punësuar, të shfrytëzojnë masat e tilla, edhe për gjetë vend pune, por njëkohësisht edhe për ato të rinj të cilët kanë ide të ndryshme, kreativitet, të shfrytëzojnë masat e tilla me kuadrat e biznes planeve të cilët ato i përpilojnë, të mund të përfitojnë mjete për të filluar bizneset e tyre. E theksoj më heret drejtori gjatë ndarjes vendimeve, pra i gjithë plani operativ në kuadër të agencionit për punësim, pra përfshin një shumë prej drejku rreth 37 milion euro. Vetëm vitin e kaluar, nga këto programe, nga këto masa, kam përfituar 12.000 qytetarë të Republikës Maqedonisë së Veriut. Këtë vit parashifet që të përfitojnë 15.000 qytetarë dhe me siguri që në një të ardhme të afërt ky numër do të dyfishohet, të trefishohet, duke marrë parasysh që do mund të përdorim edhe fondet të Bashkimit Evropian. Drejtori i Agjencisë për Punësim Bekim Murati tha se interesimi për këto masa është në rritje dhe se agjencia do të bëjë përpjekje në përputhje me planin operativ që të sigurojë më shumë mjete për personat e papunë. Konform planit operativ që miraton Qeveria e Republikës Maqedonisë së Veriut dhe zbaton Agjencioni për Punësim, domethënë konform këtij plani operativ janë parapar disa masa aktive, këtu vlen të përmendet si ndër masat më atraktive të cilat shfrytëzohen kryesisht nga të rinjt është vetëpunësimi dhe subvencionimi i rrogave, mirë po nuk ngecin edhe trajnimet e ndryshme, sidomos në pjesën e IT-s. Për vitin 2022, konform planeve të agjencionit për punësim, janë parapa që gjithsej të përfshin diku rreth 15.000 persona të papunë në të gjithë këto masa aktive. Një pjesë e tyre kuptohet që përmes vetëpunësimit do themelojnë subjektet e tyre, kompani tjera do shfrytëzojnë masën e subvencionimit dhe një kategori tjetër e personave të papunë do t'ju bëhen trajnime të ndryshme që sa më lehtë ato pastaj të kyçen në tregun e punës.